بالله ربا وبالإسلام دينا. Selamu alejkum të nderuar dëgjues të radios Dituria Islame. Përshëndetje të gjithë juve që po na ndiqni në këtë çaste, ju flasim nga studio në Prishtinë. Edhe sonte do të jemi drejt për së drejti në emision të realizuar bashkërisht me të nderuarin Magjister Ermal Bega, të cilin e përshëndesim dhe i dëshirojmë mirëseardhje në program. Përshëndetje dhe ju gjashtë, mirë mbrëma të gjitha. Mirë mbrëma dhe faleminderit që edhe sonte je bashkangjitur me ne dhe me dëgjuesit e radios. Faleminderit. Të ndëruar meq, të dashur dëgjues, sonte do të flasim mbi temën marrëdhëniet e Orientit, Oksidentit dhe roli i shqiptarëve. Kjo temë pra do të jetë në trajtim sonde në këtë program të drejtë për drejtë në radio në Dituria Islame dhe do t'ju ftojmë patjetër edhe të gjithë juve që keni pyetje për të bërë, pyetje të cilat sigurisht do të mund t'i drejtoni në numrin e telefonit +383 44 888 698 është numër kontakti në Viber dhe në WhatsApp, po ashtu edhe në përmes të gjitha do thotë rrjeteve të tjera telefonike të cilat ju mund t'i përdorni në çastin tuaj dhe në pyetjet të cilat do t'i drejtoni në këtë emision. Prandaj, duke juftuar që të bëni pjesë e këti programi, juftoj po ashtu që të kontriboni me pyetjet tuaja, pyetjet të cilat ne do t'i bëjmë në pjesën e dytë të programit, do t'i lexojmë dhe do të tentojmë që t'japim edhe përgjigje. Po ashtu, do të juftojmë që edhe pse jo dhe në përmes telefonatave, telefonatat të cilat i mirë presim pa tjetër në këtë emision dhe të drejtojnë me pyetje tuaja edhe në përmes numrit ton të telefonit, numrit të cilin veç e theksuam më lartë. Ne do të nisim pa tjetër këtë program të sëntëm duke i a kaluar fjallën me njëherë të nderuarit magjistrit Ermal Bega. Më pasë do të kthehemi me pyetjet të cilat ju do t'i drejtoni në këtë program të sëndë. Faleminderit në ruafni, përshëndetje edhe një herë për ju dhe për dëgjuesit e radios. Faleminderit. Sot zgjodhëm temën e veçantë mendova, marrëdhëniet Orient-Oksident dhe roli i shqiptarëve, dhe duke nisur nga një biset ose nga një këshill që ne vetë shqiptar ose më qartë identiteti shqiptar është kompleks dhe duhet të jetë kompleks për mendimin tim, sepse nuk është vetëm tek shqiptarët, por e kam vënë në çdo popull ku kam vizituar, që nuk mund të themi se ne jemi banor të një kulture të caktuar ose të një besimi të caktuar ose të një tradicion caktuar, por kjo gjithmonë ka ekzistuar që të jemi të përzier në mes të kulturave dhe personalisht nuk e pranoj që neve kemi një kulturë të veçantë dhe nuk duhet ta përzijmë as me linjën as me perëndimin, por me linjën e kupton Islamin, jo vetëm linjën e kulturës si popull. Por jam i mendimit që në çdo vend të botës, si më herët, edhe sot në këtë kohë, përzierjet kulturore të njerëzve, të popullit, të kulturave dhe të feve janë një rrugë e pashmangshme dhe këtë mund ta vrejmë shumë qartë në kohën që jetojmë, po Europa e sotme, që unë kam një aspekt veçantë për Europën e sotme, e cila pranon mendimin ndryshe, pranon kulturën ndryshe. Dhe në praktikëve ku kam marrë pjesë kanë dhe shprehë tilla që thonë të gjithë të ndryshëm por të gjithë të barabartë. Në fakt, mendoj se ky është një parim hyjnor
që Zoti i Madh, Allahu i Madhërisht, i ka krijuar njerëzit në besime të ndryshme, në kulturat ndryshme, në tradita ndryshme, që na kanë dar nga popujt ndryshëm, por nuk na ka lënë një kufi burgu, që ne vetëm bajmë një kulturë që kemi, ta shoqëruar kulturë nacionaliste, flas për nacionalistë që pretendojnë se kanë një kulturë të veçantë, dhe mos shohim për te kufive të burgut, por të ngulfatemi ose të kopohemi në atë burgun tonë kulturor dhe të mendojmë se vetëm neve kemi këtë kulturë dhe nuk e ka asnjë. Por përzjedhje janë tilla, sepse Zoti na ka krijuar si krijesa njerëzore, si qenie njerëzore të ndryshëm, qoftë në pamje, qoftë në ngjyrë, në rasa, qoftë në të folur, qoftë në veshje e tjera të na kataloguar. Prandaj pikërisht edhe kjo temë e marrëdhënieve dhe Orient dhe Oksident dhe roli shqiptarëve, mendoj se është një temë shumë rëndësishme për të trajtuar, ku do të nisja me ndikimin e marrëdhënieve Orient-Oksident. Në ligjratat e mëhershme kanë thënë se si kanë nisur studimet, si kanë nisur studimet orientale dhe kush kanë qenë, që kanë qenë europianët, kanë pasur një arsye nga kisha e erë, kanë pasur një arsye se kanë qenë të prapambetur, Europa e erët mesetare që njërë, njëtë, një histori, dhe ishtyru që të kuptojnë ato popull që kishin qytetërim në Andaluzi, sepse nëse themi Europa e erët mesetare, flasim për Europën judeo-kryshtere, shifuto-kryshtere, jo Europën muslimane që ka ekzistuar në Andaluzi, Spanjë sotme, jo në tek popullsia muslimane që ka sunduar Sicilinë, Italinë e Jugut për 250 vjet, dhe jo në pjesën ku ka jetuar në veri të Francës dhe Portugalinë. Por, këto miksime, këto përzierje kanë qenë natyrshme që kanë shkëmbyer me njëri tjetrin kulturat e tjera. Prej asaj kohe, kemi dhe raste të kohës së profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të, që në kohën e tij ai dërgoi të dërguarit e tij në popujt të ndryshëm për të kulturuar kulturat e ndryshme dhe për t'i dërguar mesazhin hyjnor të Zotit, që kjo bëri një miksim, një përzierje të kulturave të ndryshme. Gjithashtu me përhapjen e gjerë të Islamit nisi dhe komunikimi me popujt të ndryshëm që kishin fe të ndryshme dhe kulturat ndryshme, ku do përmend babilonasit e Iraku, ose asirianët e Sirisë, ose berberët e Afrikës Veriore, ose egjiptianët, dhe të gjithë këta që përmendat, ose persianët, të gjitha që përmenda, kryesisht në botën arabe sotme, nuk kanë qenë arab dhe nuk janë arab në origjinë. Ose persianët që nuk janë arab, ose iranianët e sotëm. Po çfarë dua të them me këtë? Dua të them se që nga historia e profetit Muhammed, nga jo që undi, duhet bërë një dallim i arabëve dhe të arabizuarve. Sepse të arabizuar quhen sirianët, libanezët, marokenët, Afrika Veriore, egjiptianët, Jordania e tjera. Dhe arab konsiderohet një minoritet, kas në gjenez, në origin, një minoritet në atë që quhet sot Arabia Saudite dhe Khalidji në arabisht ose Gjirë Persik. Dhe me këtë dua të them sërish që marrëdhëniet Orient me Oksident, kasë në Oksident në kulturë, sepse ka qenë në kohën e profetit Muhammed, ka qenë edhe perandoria Bizantine, ka qenë edhe perandoria Perse, dy perandorit më mëdha, cilat në përmet Islamit dhe jo vetëm Arabëve, u pushtuan dhe u bërë luftat të tila, dhe kjo do të thosë se ata kanë bërë shkëmbime kulturore, qoftë në Bizantin, kasë Arabët si Orient në të moment, në po, edhe shkëmbime kulturore dhe me Persin, që
ndikimi arabishës dhe islamit, të katë popullë i bërë të pranon, të pranonin në shumis si fenë atyre dhe besimin atyre dhe sistemin atyre jetes si më të mirën. Duke vazhduar më të me prandojnë Osmane, e cila dihet pushtimet e saj që ka pasur dhe në Austri dhe dhe në Shqipëri, si fundi kufiri i prandojnës Osmane, që nishën shumë afër me Romën dhe Vatikanën, dhe kjo ishë një ndërthurje në bashkëpunimi kulturave të ndryshme, sidomos rasti i Hungarisë dhe i Austrisë, dypetjat e Vienës, një histori, nërkupton që marrëdhëniet Orient-Oksident kanë pasur ndikimet e veta. Pastaj, edhe prandërimi Osmanë bashkë me Gjermaninë atëhershme, ka pasur një marrëdhënie shumë të mirë, ndërmjet kulturash, ku përveç ambasadorëve kanë shkëmbyer dhe emigrant, mund themi, me termat të sotëm, bukimi që qysh në atë kohë, shtetasit e shtetë Osmanë janë panuar të shkojnë në Gjermani, ku dhjet sot e kësa dhjet e egzistën një minoritet, ose një komunitet tuqish për 5-6 milionësh, të cjetë janë prej asaj kohë. E kjo nuk kupton sigurisht që marrëdhëniet ndërkulturore e Orientit dhe Oksidentit janë të rëndësishme, nuk janë dhe të vonshme. Për të arritur në kohët moderne, dua të them se Europa ose Oksident, Oksident është term latin që nuk kupton për antikë, mos kish kuptohemi për të. Orient konsiderohet Indian ndryshe në Shqip. Po nga që janë marrë termat nga latinisha e rëndësishme, përndaj po i përdojmë dhe për këtë emision në indiruar vim. Dhe, në Europën e sotme, të rikëthem sërish, nuk është një etnitet i caktuar, ose një fet caktuar, e cila përbën atë që është Europë ose përëndime për gjësi, dhe përfshirë dhe Amerikën. Dhe që vetë Europa është një multi një kontinent ose një vend, një rajon multietnik dhe multifetar ku në përgjithësi në mënyrë të shkëlqyer bashkëtojnë besime të ndryshme me kultura të ndryshme nga Orienti dhe nga Oksidenti. Dhe këto për të rikthyer dhe në një sarim tjetër të temës të ndarjes Orient-Oksident. Këtë burë ka sqaruar doktor Eduard Saidi në librin e Orientalizmit, ku përmend qartë se ndarjet Orient-Oksident janë bërë nga perëndimorët dhe nuk ka ekzistuar. Do thotë nëpërmjet studimeve, nëpërmjet besimeve judeo-krishterë të Evropës dhe nëpërmjet veshjeve ose kulturës në veshje të europianëve dhe të orientalëve, në përgjësi, kjo u bën një ndarje duke menduar se ne nuk jemi sti oriental, qas për europianën, por ne duhet konsiderohemi perëndimor dhe në kuptimin si më qytetëruar, duke menduar se neve kemi bazën e kulturës e tjera, apo në njëjtën kohë, vetë europianët harrojnë se nga e kanë marrë vetë ato kulturë, që është shumë e qartë në e kanë bazuar tek muslimanët në përmjet islamit të muslimanëve. Kjo mund të jetë një temë e veçantë që si ka ardhur kultura islam ose kultura moderne europiane, pse janë zhvilluar për europianët ose për ndimorë të sotëm, mund të bëjnë dhe një temë veçantë. Por, në pika shkurta duhet të dalë tek roli shqiptarëve në të. Janë bërë debatet shumë të nga orientalisë shqiptarë, orientalisë dhe shakeqës, në një temë të mëhershme kam të reguar, kam folu në bi kontributin shqiptarëve në studimit orientale, por në që se kutohet herë në kaluar, folja për ndimimin e orientalisëve për ndimon në studimit orientale, që për ta vazhduar sot, në këtë vazhdim, është edhe ndikimi i orientalistëve dashakeqës shqiptarë që pretendojnë se e kanë vërtetën dhe kanë një urrejtje të pa mas, të pa kufizuar nda islami, nda muslimanve
dhe çdo gjë që është orientale muslimane, nga çdo kulturë islame e mbetur në Shqipëri, dhe kjo është një fatkeqësi që mendoj që sot e kësaj dite neve kemi një shkatrim të monumenteve të vjetra orientale në tokë shqiptare, duke nisur nga Kalaf, duke nisur nga shtëpitë e vjetra, duke nisur nga shtëpitë muze, nga rrugët me kaldrome që janë trashëgimi orientale, duke nisur nga pazaret e vjetra që janë trashëgimi orientale, e muslimave, nuk do të fatjes e sharab dhe siraniane, por është e krijuar nga popullë shqiptar. Dhe për të shkatruar të kultur, punohet për vitesh, që në fillim të shekullit 20, ku doktor Enis Sosarova i ka përmendë shumë qartë në libën i Aratisa nga Lindja, e cilën kam këtu, që njës edhe sjarimet të qytë të kosë në infrashit, ku përmend përqeshen e trojëve shqipare, në përmjet poezive të ti, në kupton që a i kërkon një nacionalizë shqiptar, pa ndikim me pa frim orientale. Dhe duhet vazhdoa pasaj me Kadaren, që është një në shkrimet ti e ka përgjuar dhe një është një të shumë piqës në Islamit dhe Orientit, dhe normalisht i bjedhi shqiptar dhe, por unë, nuk flasë si historian, flasë si studius orientalist, në këtë aspekt, mendoj që liria që mua ka dhënë Zotin madhë, dhe liria që nga ka dhënë rajoni ku jetojmë, dhe Europa që ka një vesh shumë të të lirisë të mendimit dhe shprehur dhe testimi, atëherë unë me gjithë dëshirë, edhe shumë të shqiptar e kemi panuar në dëshirë islamin, nëse flasim dallimin mes komunizmit dhe paskomunizmit, si shumë shqiptar të tjerë me logjikë të qartë, me argumente të qarta, kemi pranuar që Islami është i vërtetë. Që nuk do të thosë se neve duhet të marrim kulturën arabe, kulturën orientale, por Islami duhet të bërë një ndarje e madhe mes Islamit dhe kulturës orientale, arabe, turke dhe perse. Që neve nuk kemi pjesa tyre, ka përmendë dhe më herë që neve jemi europian, në kulturë, në origjin, por besimi shumicës muslimane të shqiptarëve ka ndikim tjetër dhe jo për çështje të kulturës së një populli të caktuar. Dhe marrëdhënie të tilla kulturore dhe ndërkulturore, ndërfetare mes Orientit dhe Oksidentit në mesin shqiptarëve ekziston shumë. Këtu dua të them sërish, ka shumë organizata shqiptare të cilat janë pjesë e shoqërisë civile të Europës, e një e tillë është dhe organizatë që ndërkohë janë që janë shqiptarë të Kosovës Monumentale, ku në aktivitete të ndryshme europiane për marrëdhënien ndërfetare dhe ndërkulturore, ne edhe marrim pjesë si shqiptarë, qase për vete kryesisht në këtë aspekt, duke prezantuar që unë jam musliman, por jam shqiptar, kam një kulturë caktuar, të përzier, sepse dihet shumë mirë që ndikimet të shumta siç e përmendëm në fillim, ka arsye të shumta pse një popull duhet të ketë një kulturë të saktuar. Dhe mund nuk mund të themi se një popull është i saktuar, është ka një kulturë të saktuar 100% pastër. Asnjë, as grekët, as shqiptarët nuk kanë, as shqiptarët, as serbët. Rasti serbë dim shumë mirë që Beogradi ka qenë thotë me xhamia deri në shekullin e 20. Po shkatrimi i mbretërisë serbe me Car Dushanin nisën shkatrimin e trashëgimisë orientale dhe kulturore islame në Beograd e tjera. E tjilë është dhe çështë Greqisë që kemi në fshkip, ku shumë monumente orientale ekzistojnë ende aty që nga perandoria osmane, por disa shteti grek i ka lejuar që të ekzistojnë si muze dhe jo si objekte fetare për bashkomës e të tjimë të tënë. Për gati një pik tjetër, marrëdhëniet, unë si i kuptoj, marrëdhëniet Orient-Oksident dhe roli shqiptarve, i kuptoj që se cili duhet jeti lirë, që kulturën e vetë dhe besimin e vetë të shprej kudo, në mënyrën më të mirë, në mënyrën më të mirë intelektuale, në mënyrën më të mirë kulturore dhe dashamirëse, sepse vetë fetynore kanë dhe shamistin, kanë dhe pashtin, kanë dhe njësim për në të. Dhe duke prezentuar në këtë mënyrë, sa më mirë, atëherë neve prezentojmë
një bashkëveprim ndërkulturor mes Orientit dhe Oksidentit. Është vjen natyrshme që vetë Europa ka shumë musliman, ka shumë arab, ka shumë pakistanez në Angli, kërësish ose indian, ka shumë nga komunitet ndryshme arabe dhe iraniane edhe orientale dhe turke, edhe shqiptarë musliman, cilët janë miksuar dhe janë kanë bërë një të përbashkët me komunitetin që janë gjithë në Europë. Dhe kemi shumë rase që unë kam personalisht mish në Itali dhe në Gjermani e tjera dhe në Europiane, oksidentale ose perëndimore, të cilët ose të cilat ka shkuar për studime, nuk jenë musliman, por kanë arritur shumë kanë arritur shumë rezultate të mira në studime, që vetja këtyre, studimi këtyre, kultura këtyre, ose besimi këtyre islam, nuk i ka penguar që të arritur rezultate tila. Për kundazi janë mjë pritur dhe janë falenderuar shumë nga komunitet pjesë marse europiane, oksidentale ose perëndimore. Mm-hmm. Dua të them që shqiptarët duhet të prezentohen në marrëdhënie Orient-Oksident. Shqiptarët në këtë rast kanë vetëm islamin si shumicë, por nuk kanë kulturën orientale. Dhe nëpërmjet vajtjes së tyre në Oksident, në perëndim, duhet të prezantohen vetëm veten e tyre siç janë, si shqiptarë dhe si muslimanë. Edhe një arsye tjetër që se organizata jonë në Tiranë redisën tonë që botën për studim orientale në titull URA, ja kemi vendosur emrin URA për të parë arsye, titull URA, për vetëm arsye që neve si popull mes Orientit, Indjes dhe Oksidentit për ndimit, duhet të luan një rol të veçantë që liria jonë fetare, kontare, të luan një rol të caktuar për marrëdhënien ndërfetare dhe ndërkulturore në Europë. Të vi sërish një pikë që përmenda më herët dasha keqësit orientalista shqiptarë. Para dy ditësh, pash një dokumentar nga Top Channel, televizion Top Channel, në lidhje me një fshat në Gjirokastrën shqiptare, me një për një fshat që ishte minoritet grek, dhe atje flisin vetëm greqisht, dhe nuk donin të adin as për shqip, as për shqiptar, as për musliman e tja. Kishin kishën e vetë, kishin besime e vetë dhe, po për dhe sa ata jetojnë në një bashkësi e shumisë shqiptare, si që Shqipëria, ata duhet përshtaten. Por nacionalizmi grek modern nuk i lejon ata dhe i paguan me qëllime zatuar, mendojnë që ta mbyllin gojën dhe të mos flasin as shqipen me detyrim, mos flasin as shqipen, as mos i kontakt me shqiptar dhe bile në atë emision edhe po ushan të gazetari që me vision keq që flisë shqip e shatë në greqisht. Them që pse këta orientalista nuk merren me çështjen e shkatrimit dhe asimilimit të shqiptarëve në grek ose në serb në veri të Shqipërisë, por është krijuar një klan, një mafje që për të krijuar përçarje në popullin shqiptar, merren vetëm me çështjet islame apo çështjet e origjinës së islame të shqiptarëve. Që për mua është një pakësi, sepse neve e përsërisë të shumë të nea, jemi shqiptar, jemi europian, por jemi dhe dashamirës të lirisë moderne perëndimore. Dhe besimi ynë në shumicë si musliman dhe komësia jonë si shqiptar në flamurin ose në kulturë ose tradita tona nuk na pengon neve që të jemi pjesë e këtij komuniteti europian, përkundrazisht shqiptarët duhet luajnë dhe po luajnë një rol shumë të mirë edhe paqëdashës edhe në rajon. Sepse jemi nga vetmet ende sot e kësaj dite që nuk kemi bërë luftë për me asnjë kom ose besim tjetër rreth e qartës. Kjo është për të theksuar edhe nga historianët që nuk e gjenë politika, po pse nuk flie për shkakun që vetë muslimanët shqiptar europian nuk kanë bërë kur luftë me fqinë të tyre në rajon, që me malazirët ose serbët ose grekët, qofë për shakë të tërë, qofë për shakë të komëshinë së në rëmë. Për kundrazi,
Ne kemi qenë paqëdashës, duke qenë në Europian, duke qenë shqiptar, në kulturë, në origjinë, dhe kemi mbrojtur edhe ato komunitete ose minoritete greke dhe serbe që kemi në Shqipëri, duke mbrojtur dhe duke i dhënë liri pa masë edhe pa kufi. Kjo nuk kupton që roli shqiptarëve edhe si musliman në përgjithësi ka qenë shumë për vendimmarrës për ruajtjen e marrëdhënieve Orient-Oksident në nivel të lartë dhe pa krijuar probleme mes komuniteteve dhe etnike dhe kulturore dhe fetare të rajonit dhe të Europës jashtë. Andaj, për ta përmbyllur diskutimin e sotëm, mendoj sërish që shqiptarët kanë luajtur dhe luajnë sërish një rol shumë të madh në një marrëdhënie shumë të saktë dhe të qetë dhe të paqshme mes Orientit dhe Oksidentit. Faleminderit. Kuptoj. Faleminderit juve, sinqerisht një spjegim interesant edhe një sqarim shumë i rëndësishëm pikërisht mbi këto dy qasje të ndryshme se këto dy mënyra jetesës, si do që të themi. Do të nisim me njerë me pyetje dhe rrjedhimisht konsiderojmë edhe linja telefonike të hapura për pyetje për të gjitha ata që dëshirojnë të thrasin. Ndërsa do të lexojmë edhe porosi dhe rrjedhimisht edhe disa pyetje nga studia që mund të na interesojnë për t'i trajtuar. Për shembull, do të ishte me interes shumë të veçantë që ta diskutonim pikërisht çështjen e dukjes, veshjes dhe po them asaj pamjes sexuale të një njeriu që në këtë rast është shfaqur për shembull tek shumë prej nesh shqiptarëve një stil i veshjes që mbase mund të jetë ngatruar nga orienti me islam, sepse nuk e di ju mund të na serroni më sakt a ka të bëj kjo mënyrë veshjes me kulturë arabe ose çfarë do qoftë, apo ka të bëj me veshje që mund të konsiderohet islame? Më falë, për cilën veshje ke fjallë? Përgjithsisht shumë prej nesh, shqiptarëve, kemi një qasje dhe një stil të veshjes pak më ndryshe. Për shembull, shohim hasim shumë në Kosovë njerëz të cilët mund të veshin pantollona shumë më të gjëra dhe më të shkurtëra. Besoj jam shumë i qartë unë. Jo, tani kuptoj drejt. Në çësje. Unë po flas nga ana studimore dhe jo nga ana fetare. Nga ana fetare është interpretuar si nëse flet për ata me veshje të gjera, pantollona të gjera dhe të shkurtra, për këtë çrikshë. Ose në qëse flet në ata që veshën dhe veshët barda bides, pa. Si fustane ose dhe shka. Pa. Këto janë, në dimetim, janë thjesht një përzirje dhe një kish kuptim i asaj qëfar islami kërkon në veshën dhe pamjen dhe duke në një besimtari, dhe ajo qëfar unë ose ti mund të marrim me dëshirën tonë, nga kish kuptimi, nga padituria, nga një dëshirë e mirë, po e pa menduar, e pa qelluar për vendin ku jetojmë, dhe mund të pranohen të ndryshme, sepse kam hasur edhe në miq që janë qenë në Arabinë Saudite për shembull, të cilët edhe atje janë veshur me veshje të e bardha të arabe, ka qenë një për dëshamirës kulturore. Shembull, ka dashur të veshë kulturën e tjetrit. Ka dashur të tregojë që po edhe shaka, unë jam Sheik, të po të jam i pasur edhe jam një znar rab, kanë qenë mënyrat ndryshme për popullin atje. Por për popullin tonë, mendoj që ne dhe vete kemi e kryojmë kulturën i ndërruarat një. Dhe thot, kultura që ne kryojmë si njërës, nuk mendoj se ka lidhje me atë që quhet islam. Sepse islami që unë kuptoj, është liria që Zotin a ka dhënë për të veshu bukur dhe për të mbatu një pastërti që konsiderohet dhe si gjysma e besimit në islamin,
ne të kryem një respekt për veten tonë nga pamja e fytyrës, nga vesh, nga trupi. Dhe të mos kish kuptohemi me kulturën e popullit ndryshëm. Për shembull, Pakistani ka kulturë ndryshme të veshit, turku ka ndryshe, arabët ka ndryshe. Atëherë, a duhet neve të marrim kulturën e një populli? Dhe nuk flas vetëm për ne, por kemi edhe veshët afrikane. Exactly. Dikush mund të shkojë në Afrikën e Zezë për shembull, dhe mund të marrë veshët afrikane, nigerianë që kanë totalisht ndryshe, ose Ghana e ka shumë veçantë, shumë bukur, që unë me dëshirë të ta vesha për kulturë, për dashamirësi. Por jo që unë ta vesh në popullin tim, sepse nuk ka lidhje fare për mendimin tim. Është një kulturë e një populli, e krijuar nga një popull, prej shekujsh, që nuk mendoj se ka lidhje me atë që quhet Islam. Kuptoj. Mirë po, a mund të quhet si mbase lidhje me Orientin, apo edhe me Orient nuk mund të ketë lidhje? Sigurisht, nëse flet për prandaj duhet të them, nuk duhet të thash nga anafetare, kuptoj, sepse nuk jam i tillë. Eksakt, prandaj un po e marr si çasje, kërkoj falje për ndërhyrje, por mbase disa prej njerëzve të cilët kanë mund ta studiojnë këtë gjë, e kanë marr si kapitull i veçantë i studimeve orientale, ndoshta ose se nuk është që jam një host shumë i thellë, ta pranoj këtu. I orientalistikës në përgjithësi, por a ka mundësi që ka ardhur aksidentalisht si kulturë e veshjes orientale e neve në ashtë paraqitur si veshje islame, apo kjo është e veçantë popuj mbas popuj, si që i cekët ju dhe thotë se cili popull ka dhe traditën e veshjeve të tyre, sikur që edhe ne shqiptare të kemi veshje në komptare dhe thotë si është tradicionale jonë. E para do të thoja në njërit e mija, se jo si gjithmonë, jo si figurë fetare. Dua të them, naj sa unë kam parë në Orient, në botë arabe, në Turqitë, në Iran, disa që mbajnë veshët e shkurta, pantallonat, se të shka tjetën, që mbajnë të gjera tja, këte nuk e gjenë asë në botë arabe. Se botë arabe që unë kam parë, në 4-5 vende që kam parë në botë arabe, ata për shumë Saudia ose Gjiri Persik ose edhe Gjiti kanë veshët e tyre si fustane që është një kulturë e tyre dhe nuk i shef bile shumis e raseve janë dhe pa pantalona për në duke në bajtë fustane për kulturë fustane, dhe nuk e di, personalisht nuk më t'jap një mendim nga shmarë kjo të shështë e pantalona dhe të qërekshme edhe pse në përlezimi që kam bërë kam lexuar se profeti Muhammed paqja qoftë mbi të ka thënë se do të shkutoni pantallona sepse është pjesë e xhenemit ose të therrit. Por në të njëjtën kohë, nëse shohim se vetë arabët nuk i veshin të tilla, atëherë më le të kuptojmë ndryshe se nga është marrë kjo, nuk më bëk, nuk e di. Por, kemi të njëjtin rast me një grup tjetër muslimanësh që kemi dhe ndryshëtare, që quhen Xhamati Tabligh, që veshin dhe një palë pantallona tre çereshe, ose edhe një fustan sipër, dhe kjo është totalisht një kulturë e marrë nga Pakistani. Nëse shikon pakistanezët, i shikon me ato pantallona dhe atë fustan sipër, mendojnë. Prandaj duhet të them që për mendimin tim është vetëm një marrë e kulturës së dikujt tjetër. Por në bazë Islami prezanton veshën e pastër, veshën e rregullt. Nuk ka rasti çfarë ti vesh. Por për dalte më qartë pyetja, nëse ajo prish punë në një popull, atëherë për mendimin tim, sepse nuk është kultura jonë, këtu duhet. Nëse do ishte kultura jonë, ajo veshje me pantallona ose fustan arabe, unë me gjithë shef personalisht do ta vesha atë rrugë. Eksakt. Në kultura jonë. Eksakt. Ne nga ana tjetër po humbim dhe kulturën tonë, sepse vetëm një diçka ta shtoj këtu. Në trojë shqiptare ose vetëm në Shqipërinë londineze ose të hartës. Nga Veriu deri në jug të Shqipërisë ka 36 kostume të ndryshme popullore. Që nga jugu dhe në veri. Imaginon tani trojë shqiptare i bjen çdo qytet
edhe fshatet, fshatrat veçanat kanë nga një kulturë veshje të kostumit popullor, është e krijuar nga populli. Kjo ka qëndruar në shtetin Osman, do të kemi pasur, kemi fotot e vitat të Perandorisë Osmane, ku dallohen shqiptarët ose në Perandorinë Osmane ose në Egjipt gjatë sistemit Osman, në Egjipt në kohën e Muhamedit dhe Pashës, shqiptarët shkojnë me veshjet e me kulturën e tyre. Kupton? Do të thotë, nëse neve marrim një kulturë të dikujt, do të kuptojmë dhe gjendën ku jemi, ku ekziston, popullin ku jemi. Pa. A mund një pritet diçka, për shembull kjo veshje ose qofet e ngrënja me duar, me gishta? Nëse themi islame, po, po islami kur nuk vjen vesh me kulturën e një populli, kjo duhet të sqaruar. Qofë veshje, qofë ngrënje, qofë në paraqitje. Kuptoj. Kuptoj. Mirë, sigurisht ndalem tek një fenomen i cili mbase mund të prek një pjesë të shoqërisë shqiptare, e jo që është ndoshta shumë i rëndësishëm, por thjesht sa për ta duar si fenomen dhe si qasje. Do të kalojmë në pyetjet e tjera, të cilat kanë arritur edhe nga dëgjuesit. Të përshëndetje, mirë mbrëma juve dhe misafirit që keni në studio, ju dëshiroj emision të mbarë, edhe deshta të pyesë, a ka të bëj diçka kultura e Orientit me kulturën shqiptare, do të thotë a ka marrë kultura shqiptare nga Orientalia dhe e ka përvetësuar si të vetën? Absolutisht, unë mendoj që kemi marrë shumë nga kultura orientale. Kjo nuk ka qenë me dhunë, ka qenë një diçka që unë mund ta konsideroj dhe një mungesë të kulturës sonë. Nuk flas në veshje, po për shumë kemi rasin e ushqimeve, që shumë ushqime neve kemi në origjinë orientale, më qartë nga koha e shtetit Osmanë. Por duhet ta ripërmendim dhe njëherë që shteti Osmanë vetë ka qenë një miks, një përzirje, kulturash, fesh, traditash dhe zakonesh të shumë popujve botëror. Desa përmende që shteti Osman ka qenë dhe në Austri, në muret e Vienës, ose dhe beteja, dy betejat e Vienës, nëse ka qenë dhe në Shqipëri, atëherë, këto, ose në Egjipt, për shumë, ose në Afrikën Veriore, dhe në Afrikën Veriore, dhe në Arabinë Saudite, dhe në Jordani e tjera, atëherë, këto miksime mes kultura shqiptare, kështera, muslimane dhe shqifute, ne mos arrojmë se kemi në Stambol, kemi ende sa dite, dhe kisha më vjetra se Hagia Sofia, ose kemi dhe e quajtë ndryshe Xhamia Blu, ose kemi rasin e patriarkanës ortodokse të lindjes kështerë, ose kemi ndër sinagoga më të njohura në Turqi dhe në lindjen e mesme, atëherë, kjo nuk kupton se vetë shteti Osman ka qenë një përzirje e kulturave, e qytrimeve dhe feve të ndryshme, atë që Europa e sotme që unë e dua, e po e zbaton sot. Atë nuk është kjo erë për Europën, kjo ka ekzistuar që shteti Osman, ka ekzistuar që po të profet Muhammed, kur vetë muslimanët kanë pranuar kulturën e tjetrit, kulturën persiane, kulturën bizantine, edhe u përzihen bashkë. Do të thotë nuk është diçka e çuditshme logjikisht edhe shkencërisht, praktikisht. Por un kam pa vetëm një shembull që neve kemi marrë nga kultura orientale duke nisur që nga ushqime. Okay. Edhe plus neve në gjuhën shqipe, kjo mund të jetë një temë e veçantë për një ditë tjetër, në gjuhën shqipe kemi shumë terma orientale nga gjuha arabe, nga gjuha turke, dhe nga gjuha persa. Dhe këto gjyndje, ose këto futje, ose prurje të terminologjisë orientale, është kultura një popull të caktuar. Nuk e dija kam përmendur dhe herë, Elbasani edhe Berati, duke se kam përmendur, Elbasani dhe Berati kanë qenë të njohura për këndim poezish në gjuha shqipe, që do të thonte ja kalonin në një farë mënyrë me shaka edhe vetë arabe që njihen në botë për
krijimin e menjëhershëm të poezisë. Do thot aq bukur kur ndonin dhe recitonin poezi në rrugë, në gjuhën shqipe, në shtetin Osman, në gjuhën shqipe, saqë niveli i tyre ishte shumë, kultura e tyre ishte shumë e qartë, por kjo lloj praktike e kësaj e këtij pendimi të poezisë është marrë nga kultura e arabëve, sepse e kanë ditë shqiptarët që arabët kanë qenë të njohur për shekuj, kanë qenë të njohur si zotër të poezisë. Okay. Ato, kemi rasin e ushqimeve ndryshme, si që përmena Bureku, Bodlavaja, Kanaifi, e tjera që janë pjesë e kulturës orientale. Po kemi fjalë të ndryshme si patatja ose domatja, që janë nga burimi arab, për shembull. Dhe to, miksimet prurje të nartë për i kulturës orientale. Kemi ma shumë. Por kjo nuk ka ndikuar më... nuk ka ndikuar në ndryshimin ose tjetërsimin e kulturës shqiptare. Sepse kemi pas shkolla shqipe, kemi mësuar shqip gjithmonë dhe... Këptoj. Mirë, nëse do të ndaleshim tek një një sferë tjetër, pikërisht tek arsimimi në Orient edhe ajo që ka ndodhë mëndej, ose që mund të ketë ndodhë në Oksident, a kanë të përvecuara, të marura, njëra nga tjetra do të pikrisht mbi zhvillimin e arsimit, mbi zhvillimin e shkollimit, edukimit edhe ajo që quatë shkencë? Dhe të a kemi pasur shkambime tila, exactly. Pa. Atëherë, unë dhe të njësja me kohën e të ndjerit, Hasan Tahsini, Hoxh Hasan Tahsini, i cili një si themeluesi i Universitetit të Stambollit, një shqiptar, më origjin nga jugu i Shqipëris, nga Çamëria, i cili ka qenë në Janin, dhe nga Janina ka kaluar në Stambol, ku ka themeluar Universitetin e Stambolit, që tu që të sot e kësaj dite i adin vdera. Por, ka një dalim, sepse gjua e saj kohë ka qenë Osmanishtja, gjua zyrtare. Dhe, nëse në kohën e mesjetës të erët europiane, ku muslimanë sundojnë me ndryqim në Europë, atëherë arabishtja jo e cilë e ishe sundimtare, në kohën e shtetit Osman edhe Osmanisha si gjumotrore, a që shumë diplomatë të huaj ose edhe orientalisë nga përëndimi që shkojnë në Stambol, pa tjetër e mësojnë gjuhën Osmanë, e njëta gjë, sot e kësa ditën ne kemi gjuhën angleze që është gjuhën dokumentare, që çdo vend i botës, po nuk foli anglisht, shof arabë nga Orienti Fjalësor Orientale, arabë, kuqi dhe persë. Nëse nuk flasni anglisht, nuk më kuptojmë në mënyrë tjetër, sepse nuk kanë ndikimin që janë pasur më herë. Dhe për të mos u keq kuptuar dhe dëgjuesit që ata kanë punuar në shtetin Osman, kanë punuar në Osmanisht. Do thotë themelimi ka qenë në gjuhën Osmane, por jo patjetër sepse ai ka titulluar komësin e vetë ose kulturën e vetë si shqiptar. Kjo do të thotë se ishte musliman, ishte shkencëtar, a shkencëtar më të njohur në botë të asaj kohe, dhe ka dhënë kontributin më të madh për shtetin Osman. Para ti, mos harrojmë se kemi dinastinë shqiptare të Egjiptit me themelimin nga Muhammed Ali Pasha, i madh. Që të gjithë egjiptianët, sot e kësa dhe dhe gjithë arabës, studiosit arab, e vlerësojnë njës zakonisht një kontributin e Muhammed Ali Pashës në themelimin e shtetë modern egjiptian. Dhe, mos harrojmë se vetë Muhammed Ali Pasha, dhe i ku ka shkuar të pushtoj Egjiptin dhe ku e morin zotrim me dinasinë e ti me shqiptarët e vetë, pushtarë, me djalin e ti Ibrahim Pashën e tjerë, të sotun edhe Sudanin edhe Jordanin edhe Palestina vetë dhe në Saudi kanë qenë Muhammed Ali Pasha me shqiptarët e vetë, edhe në Liban, pa dyshim
që kontributi i ti në atë kohë për atë kohë ka qenë edhe hapja universiteteve. Dhe deri në shekullin 19 ka pasur komunitet të mëdhaja të njohura shqiptare në Egjipt, sa që në shekullin 19 kemi shumë poet dhe letrar të njohur shqiptar nga Egjipti të përmendur në Lesa. Kemi rastin pasaj të Sami Frashë. Sami Frashë konsiderohet si themetuesi i fjalorit turqisht dhe fjalorit ose kamus turki që njifet në Lesin, ose kamus al-alam që njifet si enciklopedia e njohurive shkencore. Dhe kemi rastin e veprës të Shqipëria që ka qenë qështë dhe të bërë. Po nga Sami Frashë, cilja ka qenë edhe në Osmanisht, po ka qenë dhe Shqipë. Të gjitha këto që përmenda, pa dyshim avni, janë një shenjë për të treguar se dhënja marja e diturisë nuk ka qenë vetëm nga njëra anë, po ka qenë e përbashkët. Dhe nuk duhet mendoj që nuk duhet ta kesh kuptuar që pse ata kanë qenë në botën arabe Muhammed Ali Pasha, ose pse Hasan Tasini me Sami Frashin kanë dhënë në shtetin Osman, kanë dhënë në qendrën e një perandorie botërore ku të gjithë komunitetet fetare, të gjithë komunitetet etnike në atje, me çifutët, me krishterët, me armenët, me shqiptarët, me arabët, me bosnjakët, të gjithë e kam mësuar osmanishtën për përhapjet të gjuhës, për përhapjet shkencës. Po kjo nuk do të përmendimin tim se kanë harruar gjuhën shqip ose nuk i kanë folur. Do të për ta përmbyllur, kontribuet kanë qenë të përbashkëta nga dy anët, mes shqiptarëve dhe orientët. Mirë, nuk e di, unë konsideroj që me sa i përket pyetjeve i kemi shtjelluar në pikat e shkurta disa nga çështjet të cilat na interesuan neve dhe dëgjuesve. Nëse ju mendoni që kemi ngelur diçka pa thënë, ne me shumë kënaqësi do ta vazhdojmë. Nëse jo, gradualisht do të shkojmë edhe ka një mesazh përfundimtar dhe mbyllja e programit. Jo, unë do të thë diçka tjetër për mos ma shumë kodë për dëgjuesit dhe për ju. Marrëdhëniet Orient-Oksident, nëse kapim si shqiptar, si ulni shqiptarëve, dhe pja vetëm një rast të kohëve moderne që është një numër shumë i madh i shqiptarëve, qoftë që kanë shkuar në Perëndim, qoftë që kanë shkuar në Lindje, dhe kur nuk e kanë mohuar origjinën e tyre shqiptare, dhe gjithmonë sot e kësaj dite, prezentohen si shqiptar kudo që shkojnë. Këtë shumë, fjasa, kjo mund mos ndodhe për shumë në Serbi që ka shkuar ose në Greqi që janë detyruar me dhunë për të asimiluar në Grek ose në Ortodoks, krishterë. Por në Europën që unë e përqirit, në Europën përndimore, ka shumë shqiptar që i njohë, që për mjë studimeve dhe kulturës e vetë shqiptare, greqen dhe musliman, kanë prezentuar vetën e vetë dhe trojë shqiptare dhe kulturën shqiptare në mënyrën më të mirë. Në të njëjtën kohë kanë ndodhur dhe rasti me shumë shqiptar të cilët janë në Turqi, janë dhe në botën arabe ku shkojnë për të punuar dhe jetuar. Kjo është rasti i shqiptarëve në Turqi që ekzistojnë, rasti i shqiptarëve në Dubai ose në Emiratet Bashkuara Arabe që shkojnë për punë ose në Katar, aty ku gjithë bota po shkon, nuk janë vetëm shqiptarë. Që vetëm në Dubai të shkosh ose në Emiratet Bashkuara, do të shikosh studiuese, profesorë, personalitete nga gjithë bota, nuk kanë vetëm shqiptar, por sërish shqiptar nuk janë mohuar ku që janë shqiptar në origjinë. Por kundrazi, kanë jetuar në një ambient multietnik dhe multifetar konkretisht sot, në botën arabe si India, si GPS-i që përmena Emiratet Bashkuara Arabe, Dubai ose Katari, dhe gjithësi kanë prezentuar të kulturën e vetë shqiptare. Dhe të thotë, kultura e një populli si shqiptare nuk kanë ndikuar asë në Orient dhe asë në Oksident për të tjetërsuar në popullin e atit vendi ose për të
asimiluar. Reaguar ose asimiluar për të reaguar nga ajo tradita e kultura jonë. Përfundazi është majë në mënyrë më të mirë. Edhe pse jam mësuar gjuhët atyre popujve, kjo është një kulturë shtuar për më tepër së shqiptar, të mësojnë gjuhët e Orientit dhe të Oksidentit, është një ndihmës për popujin shqiptar, që dita ditës edhe po asimilohet, edhe po shfarrosë, do të thojë, jetë shumë mirë, që shumë të rinj shqiptar edhe po largohen në perëndim kryesisht, për një jetë më të mirë materiale, por gradualisht ata do të jenë dhe armiqtë e vendit nesër pas nesër. Mendoj që këta duhen ruajtur, që mos krijohen probleme anti-islame në mesin shqiptarëve, sepse do të krijohet dhe një urrejtje dhe një përçarje anti-shqiptare. Mirë, mendoj, sigurisht duke ju falemderuar për kontributin, me duhet të jetë një kontribut të jashtëzakonshëm në çështje dhe temat të cilat po trajtojmë në emisione, për cilën ju falemderoj në emrin tim dhe në emër të stafit, sepse jo për të, jo vetëm sa për të thënë, por në vërtet po bëni një punë të jashtëzakonshme dhe një punë për cilën jemi shumë mirë njohës, prandaj duke shpresuar se do të vazhdon cikli i këtyre emisioneve të cilat i kemi nisur, edhe me shumë knatësi do të jemi edhe në trajtimin e temave të tjera. Do të ju përshëndetja për sonte, duke ju dëshiruar një mbrëmje të mirë, kërkoj falje për kolidje dhe rëpaseshme, është kohë gripesh edhe, është nënkuptueshme që jemi në sezon gripesh. Prandaj shpresoj që ta keni një javë të mbar ju dhe pranë familjes suaj, duke ju falenderuar shumë, ju ftoj që të bashkohemi bashkë. Natën e mirë të gjithë. Faleminderit, një natë mirë të për ju. Të ndëruar miq, dëgjues të dashur të radios Dituria Islame, kemi qenë në transmitim të drejtë për drejtë me Ermal Bega, magjister Ermal Bega, të cilin e falenderojmë edhe njëherë pra për kohën e tij, për angazhimin e tij në program dhe ju që edhe në emisionet e radhës të na bashkangjiten në trajtimin e temave të ndryshme të cilat i përzjedhim për t'i bashkëbiseduar ose për t'i trajtuar me ju në këto programe. Ju falenderoj për kontributin me pyetjet e juaja, ju falenderoj po ashtu edhe për ndëgjimin tuaj që bët deri në këto çaste, të gjithë ju që na ndiqni në Facebook, në YouTube, në web faqet të radios radio.dituriaislame.com dhe të gjitha këto çaste të cilat mund bëni pjesë e programit, me vërtet një falenderim shumë i veçantë e juftoj që të më ndishni edhe në emisionet e tjera. Në emër të stafit të radios, në emër të gjithë ekipës realizuese, në emrin tim, Avni Lugiqi, ju përshëndes me shpresën që do të ridëgjohemi në emisionet e radhës e deri në takimin ton tjetër, mbesni në mëshirën e Zotit. Natën e mirë!